Zonjo dhe zotërin, përshëndetje. Kemi dalë jashtë studios së Sport Magazine. Sot zhvillojmë një intervistë të veçantë. Do të flasim me Kreshnik Qaton, treherë kampion bote në boks në disiplinën WBF. Kreshnik, përshëndetje. Përshëndetje. Në Shqipëri vjen pas një qëndrimi gjatë në Angli me pushime për të takuar miqtë, por gjithashtu ne gjetëm mundësinë që të zhvillojmë këtë intervistë të veçantë, të flasim me një kampion që gjithmonë është kënaqësi. Faleminderit për intervistën. Sigurisht që unë televizionin Ora News kam pas si të familjes time dhe gjithashtu e kam akoma, edhe fal Zotit ty Lindroqi që më ka bërë të mundur çdo gjë që unë aktivitet që kam bërë këtu, edhe sot e kësaj dite njerëzit më dalojnë në rrugë edhe mendojnë se kur ka qenë dita ndjesh 10 ndeshje, domethënë edhe akoma i kanë ato emocione. Po faktikisht unë sa herë që vjen në Shqipëri emocionet i ndjej, edhe sigurisht unë vërtet jetoj në Angli, por çdo gjë e kam këtu. Themelet janë këtu, domethënë, edhe pse djalin e kam që ushtron boks në Angli, njësoj në palestrën time. Edhe gjithmonë këtu kur do bëjmë ndeshje aktivitet në Shqipëri, kur do bëjmë kështu, kur do bëjmë ashtu, po gjithsesi domethënë qendra është baza kryesore, edhe gjithmonë në palestrë boksit titan ose këtu ka qenë Teuta boksit palestra, si më thonë, dhe kjo është themeli që unë pse i bëj intervistë këtu, sepse këtu jam rritur, këtu kam mësuar hapat e para të boksit. Edhe fal dy trenerët mrekullueshëm, Jani Nano dhe Elton Kiki, janë domethënë një punë shumë e madhe, unë jam shumë krenar për ata njerëz që vërtet janë që e duan boksin. Po edhe pse me pushime nuk i ndahesh boksit, vjen bën stërvitje, trajnon të rinjt, është një dashuri që është një gjë që nuk ndalet. E ketë lindur, nuk është se është domethënë ta imponon njëri. Unë në Angli për shembull, kur jetoj atje, kam rreth të licencuar sigurisht që janë domethënë mbi 200 boksierë te palestra ime, po më cilësor po të marr janë 25 boksierë që ato vërtet bëjnë aktivitete që unë i organizoj shumë, domethënë i aktivizoj shumë. Mund të them nga momenti i parë, që dita e parë që është hap, ku ka qenë Covidi që është mbyllur çdo gjë, nga dita e parë para 2 vitesh deri tani ato mund të kenë bërë 80 ndeshje. Domethënë nuk është pak, çdo boksier nga ata mund të ketë 20 ndeshje, 25 ndeshje dhe një eksperiencë shumë e madhe për moshën 9-16 vjeç, shumë domethënë se edhe unë i aktivizoj shumë, edhe pse jo të jap eksperiencën time edhe sa herë që vi këtu, këto dy miqtë e mi që unë i kam pas në shkollë, mesme, shkollë të lartë për boksin gjithashtu, edhe është gjunafi ti mos ta demonstrosh të gjithë. Karriera juaj ka qenë e gjatë, keni fituar trofe të rëndësishëm, cili ka qenë ai highlight-si që ju e mbani në mendjen tuaj, është gjithmonë shumë i veçantë. Sigurisht, unë e kam përmendur dhe e përmend me qindra herë sepse gjë e parë, disfata e parë, jo disfata, por kuptimin e mirë të fjalës tonë. Unë kur kam bërë ndeshjen e parë në Ukrainë, ka qenë domethënë për Evropën Lindore, edhe e përmend shumë herë këtë gjë, mbas shumë kërkesave që unë kisha këtu, akoma nuk isha njohur me zotin Lindroqi, po ishte ndeshja ime e parë për titull. Edhe shumë, domethënë nga Federata e Boksit Shqiptar këtu, nga ato kohë që ishin ato njerëz që ishin vënë, më mbështetën, domethënë thjesht në paraqitje të jashtme, se në praktik asnjë nuk më mbështeti. Edhe kur erdhi dita fundit të aktivitetit, më thanë që nuk vim dot. Jo nuk vim dot, më mbyllën telefonat dhe i them trajnerit tim Luigi Leo që kam pasur në Londër, nuk më hapën si kontaktet. Mos u mërzit, unë për te do t'i paguaj gjitha shpenzimet që kërkohen atje. Dhe thave, për te kërkoj vetëm të më sjellësh rrypin këtu në Angli. Edhe unë i thash, unë jam shumë miri dhe nuk kam të ardhur të i paguaj mrapsht të leket që ti të shpenzosh. Nuk të dua asnjë gjë, thave vetëm. Edhe ke mbaj mundësi tani, vetëm trajnerin tim kisha flamurin tim përpara, aty përpara, sepse ishte një anë emocionale që ty të përfshin në shumë gjëra. Edhe ka vetëm ty të kam shok, edhe nuk do të lej kurrë poshtë. Dhe më thonë, a i ka qenë momenti më delikat, po fatë mirë, unë e fitova ndeshjen, unë 12 rande s'kisha bërë asë njerë një jetën tim dhe nuk e dija se qa ishin 12 rande. Në i farë mënyrë ti lodhesh duke i parë, jo duke ështëro 25 minuta, shumë e vështirë, a i trenerje të më bërtiste, fashdo, të më thonë, si sepse është anë morali që do të njëjtë lartë, edhe më e bukra dhe më shumë delikat e bukra qenë trenerje tim, sepse mi tërkon trenerje nga mrapa, i thonë, tani, kur ty përsh në ring me Kreshnikun, mundohet lush mikën e buzëve që mendojnë që i e shqiptar, edhe i me shakam të të kështi, kënë zdi himni në anglezi, jo ma himni shqiptar. Shumë e bugur. Më delikatje, së më të temë. Pasaj, vazhdime si për aktivitetet,
nga zot, falë zotë ju ndroqit që bërë qdo mundësi që unë të bëja të boksin këtu, sepse jo vetëm për Krishtin Qatën, për dhe imazhin e boksit shqiptarë, se tani mund t'jem bërë shumë aktivitete dhe bëjnë akoma shumë aktivitete, shumë mirë akoma, po fillimi faktikisht sa do të thonë njerëzit, Zoti Ylli Ndroqi ka qenë presidenti boksit paraprofesionist në Federatën IBU që është e para kryesore. Edhe domethënë në kur lash boksin më pas ai bëri dorëheqjen sepse nuk merrem më Krishtin, unë do të merrem vetëm me ty, sepse ti shkove një gjatësi shumë madhe 7 vite karrierë boksit profesionist, domethënë për Shqipërinë vetëm, sepse ti normal ke filluar nga viti 2000 deri në 2015. Domethënë kishin një karrierë shumë të mirë boksit profesionist, nga 40 ndeshje, 39 ndeshje kishte, 9 humje, 30 fitore, është një karrierë shumë e mirë madhe për boksin profesionist. Edhe tani shpresojmë që me ndihmën sepse ke bë fund tip familjare dashamirëse mirëse për të gjithë, Zoti Ylli Ndroqi, domethënë djali i tij që po ka aktivitetin e tij biznes si ashtu, Redon Ndroqi ka mbështetur Nikolën për aktivitete që është për para si jati. Dëshurin për boksin e bërçua tek djali juaj Nikola, i cili ka filluar, stërvitet, ushtrohet, ka pasur performansat mira dhe ka dhënat mira. Si shikon në rrugtimin e ti në boksin profesionist? Të them drejten, unë se kam fryrë asë njëra atë për boksin profesionist, sepse shumë herët, a i vërtet i ka 50 ndeshin amator, dhe ka një eksperiencë shumë të madhe se ka filluar boksin që 6 vjeç, do të thonë ato hapet e para, po ndeshin e para ka bërë 10 vjeç, sepse atëherë fillon kur ti aktivizohesh. Por për boksin profesionisht them, duhet i bëj dhe 50 ndeshje të tjera për eksperjenca më të madhe, sepse aq më shumë aktivitete ke. Tani boksi profesionist është një biznes privat. Edhe në qoftë se ti je dashamirës i boksit, duhet ta pranosh edhe këtë gjë që në farë mënyrë në kuptimin e mirë të fjalës ti po shtet veten boksin profesionist, sepse nuk është se sa i mirë je ti, po se është am biznesi, se sa sponsorat vinë, edhe sa biletët dhe shesë, sa i njoftur jesë, sepse aq më shumë aktivitetet, bësh aq më shumë njësh. Aq më shumë ti përfaqëson shtetin të atë në për aktivitetet zyrtare, aq më shumë njësh, dhe më thënë nga televizioni, nga gjitha, sepse kur themi box biznes privat, është diçka që nuk të shikon njëri, që fëse ti nuk e di kushit. U mënyra se si e shesin ndeshin, kjo është shumë rëndësishme. Ju si e shikon zhvillimin, teknologjia, sa rëndësi ka tek një boksier? Jo, unë kam përshtypjen se ditë të sotshme, boksierët që janë sot, do më thënë, janë me shumë fatë. Sepse nuk kanë nevojë të kontaktojnë, domethënë të marrin avionin apo të vinë në Shqipëri apo të kudo në shtet botës të ikin me avion, por një email apo një kontakt telefoni apo një mesazh sido jetë tjetë, edhe kanë shumë të lehtë edhe kanë jo të lodhshme. Por në kohën kur kam ushtruar, teknologjia ka qenë më pak e ulët, domethënë siç është ditë e sotshme. Edhe çdo gjë unë kam pas domethënë që do të shkoja patjetër fizikisht që ti bëja, edhe në fal Zotit ka qenë gjithmonë lodhja e kupton atë që ti vërtet po bën punën. Fati im ka qenë që unë kam pas televizionin Ora News, që ka qenë shumë pranë meje në çdo aktivitet, në stërvitin, edhe fal Zotit Ylli Ndroqi, ai ka qenë edhe vazhdon akoma jetë. Për të ndalur pak tek treningu, po stërvit sportistë të rinj, mes tyre është dhe djali juaj. Sa e vështirë është për ju ta ushtronit, bjeni trajneri, t'i jepni udhëzimet, t'i ndihmoni dhe t'i drejtoni drejt suksesit? Faktikisht, unë kam filluar si trajner në vitin 2015. Edhe bënë rrëth 7 vite që unë ushtroj dhe në e farmë në vetë puna të mëson, se ti si të silësh, ne i thejmë atje body connection, ose si më të thëmë kontakt me fizikun e bokserit tënë, që ti ta njohësh, si është, si sështë. Jo vetëm kjo, po ti është kjo shumë rëndësishme. Ti nuk duhet të konsiderohesh si trener atje. Duhet të konsiderohesh si një prind, si një shok, si një, do më thënë, një njëri shumë i zakonshëm që nuk duhet të konsideroj bokseri si trener, do më thënë që me autoritet. Në qëfë se funksionon kjo punë kështu, autoritet duhet të kesh në stërvitje dhe disiplin që këto e kanë, po jo në komunikim përhershëm, sepse nuk janë të lirëshëm, përsa edhe më vjen momenti kur ti bëndeshje, nuk shprehet lirëshëm aty, sepse unë kam pas në eksperiencën time, që kur maron të ndeshjet, bokseri thonë dhe jo kam pas dorën e vrame, jo kam pas, po pëse s'pëtë në kënë fillim. Kjo është ajo lirëshmëria që ti nuk e kontaktuar, dhe nuk e kryuar më të. Pastaj, si trener dhe si që thash profesion, dhe më që ti ke, po si e print, dhe më që ti komunikon më të nuk mundesh. Pse ndodhë kjo? Sepse unë kam atje
sportistë nga moshat ndryshme, nga 16 e poshtë, edhe prindit atje më thënë, kreshnik, nuk e di se çfarë i bën këta fëmijëve ty, po të këtom të duan më shumë ty se sa ne që jemi prindër. Është mënyra se si të komunikon, mënyra se si të shprehesh, mënyra se si të aktivizon, mënyra të thonë, jep shumë mundësira që ti, sepse un kam pasur raste që kam shkuar edhe tek shkolla fëmijëve kur kam pasur probleme, sepse ne kemi për shembull një dokument zyrtar që na e ka dhënë shteti, nëse boksierët kanë probleme që prindit nuk i zgjidhin dot, është trajneri që ai duhet shkoj patjetër në shkollë sepse janë nën moshë që ti duhet patjetër ti suportosh. Mirë, kështu duhet të pyes, ju keni shumë fëmijë që servisni atje në Britani, por duhet të pyes mes tyre sa shqiptar ka dhe a kemi ne sportistë talentuar në sportin e boksit? Të them drejtën ka goxha. Ka sepse çan do anë gjenetike jonë në shqiptarit, domethënë është që është se kjo është rëndësishme për gjak nxet. Edhe sigurisht që çdo gjë me gradualisht bëhet me kohën e vet, nuk duhet të jesh gjak nxet, duhet të jesh shumë tolerant kuptimin e mirë të fjalës jo në boks, po domethënë që në boks nuk mund të jesh tolerant, por do të jesh domethënë pak më acarus në kuptimin e jo nerva, po më boksit, sepse në fund fundit është sport individual edhe nuk të ndihmon as trani, as një tjetër ti do hash grusht, ti do mbrohesh. Kam goxha bokser, mund të jeni 10 boksierë shqiptarë atje, por tre që janë shumë të mirë që kanë të lindur. Nuk mund të bësh bokser, domethënë, që ditën e parë. Po kur e shikon njëri që vend dorezat, e kupton që ti ky për shkak ka të lindur. Po me gradualisht me kohën sigurisht i bën, nuk ka asgjë që nuk arrihet, po me kohë i kam tre boksierë shqiptarë. Po tani shqiptarët e Kosovës, shkuptohet se nga Shqipëria, mbase aty ku vizona ku jetoj nuk ka shumë. Por shpresoj që ata të kenë një jetë gjatësisë sa më të madhe. Shpresoj. Po boksin shqiptar e ke ndjekur gjatë kësaj periudhe, ka pasur disa sportistë që kanë spikatur në Shqipëri, ka qenë Alban Beqiri, i cili ka pasur performanca të mira, por gjithashtu në Britani kemi Florian Markun, i cili ka garuar dhe ka zhvilluar ndeshje të nivelit të lartë. Çfarë komenti ke për këto sportistë? Shiko, po flasim tani për Florian Markun që unë jetoj vetë atje, dhe ai ushtronte palestra ime dhe unë e njoh shumë mirë personalisht. Është bokser i mirë, ka talent, ka zemër, është domethënë që siç kanë qenë gjithë hapat e mia të gjithë bokserëve hapat e para, po ai ka filluar një step shumë të mirë, sepse audienca është ajo që ty të ngren lartë dhe ke fatin e madhë që ti ke shumë audiencë dhe të donër, bravo qoftë, edhe për ne është shumë mirë. Tani dalimi pak tek djali juaj Nikola, i cili ka dhënat mira, duket sikur disa gjëra i ka gati një farë mënyre, rrugën ja keni shtruar ju, dhe detyra e tij është servitur fort dhe të punoj fort. Si e shikon të ardhmen e tij? Jo, kam unë faktikisht tani bëj ato balancime dhe i shikojnë atë nivelin ku ai ka qenë dhe ku është. Deri në moshën 16 vjeç që unë kam pasur ndorzimin tim, domethënë sepse në farë mënyrë vetvetiu ti çfarë ke pasur ja ke dhënë. Ai është i mbushur plot me gjithë eksperiencën tate dhe normalisht don patjetër të kalojë në një trajner tjetër që të shikojë diferencën edhe trajneri i ikut të gjitha. Tani për shembull ai është rritur është bërë 18 vjeç se ka hyrë një nivel me të rriturit, edhe unë sa herë që shkoj në palestër, sepse kemi grup mosha të ndryshme, unë kam orare tjetër, ky ka orare tjetër, edhe ai trajneri më thotë Kreshnik, lutem mos rri këtu se ka shumë emocion në kurrin këtu. Domethënë, edhe unë ik i shkëputem sepse e ndjen sportin shumë. Edhe kur bën aktivitete patjetër që më don unë në ring, se unë gjithmonë i rri aty, por unë mendoj nga mosha 20-21 vjeç ai të hyj boksi profesionist. Është shumë herë tani sepse në shkuptim po e bëj shumë hap shpejt atë lidhjen pse duhet të kaloj boksin profesionist dhe pse është amator. Amatorizmi dihet që është për eksperiencë, për emër. Nëse ti nuk e merr boksin profesionist, është e kotë që ti futesh profesionist, ti mund të ushtrosh që nesër, po sa rezultat ke pasaj është tjetër gjë. Pastaj boksi profesionist nuk është për emër më. Kjo është tani e ditur nga gjithë, është për ardhurat financiare. Edhe tani nuk ka të bëjë më emrin ky në amatorizëm e merr. Profesor në lojë olimpike, kampionat evropian apo ballkanik, apo çfarë mund të jetë e mundshme për atë, domethënë. Edhe nëse ti ushtron këto gjëra, atëherë ti ke të bësh me një përfaqësim zyrtar i shtetit tënd ku ti do ushtrosh. Edhe sigurisht siç kam ushtruar unë këtu në fillim fare, edhe për atë punë kam pasur emrin shumë të madh, domethënë nga ana e mediave. Edhe shpresoj që mosha 21 vjeç ai dike arritur gjithë këto gjërat,
të konkuroj, domethënë për lojrat olimpike, plus pastaj të përfaqësoj një shtet. Për mendimin tim, sigurisht dëshira është e madhe që ai të përfaqësoj Shqipërinë për çdo aktivitet, po është në dorën e atij sepse është një moshë që ti s'jep më komanda për atë. Edhe nuk mundet ta sepse nesër do vi puna që un kam bër boks për ty, do thotë, nuk kam bër boks për vetën time. Edhe ëndra shumë e rëndësishme. Si ka qenë kjo periudhë e Nikolës, stërvitja, ushtrimi, di që po bëhet gati edhe studion për të shkuar në universitet, e penalizon në Nikolën? Jo, faktikisht ky vit që ka kaluar, Nikola nuk është marrë shumë aktivitete para syve sepse ka po studion për shkollën e mjekësisë. Pastaj Nikola tani e ka marrë gjithë eksperiencën që un kam pasur. Domethënë çdo gjë që un e kam pas për 27 vite karrierë, ja kam dhënë atij kështu. Një paketë zyrtare. Ja ke dhënë gratis, le ta themi. Po, cili është ajo arma më fortë e Nikolës që çfarë më pëlqen tek ai që është shumë luftarak? Sepse i kam vënë domethënë shumë herë tani këto kohët e fundit që ai kur zhvillon aktivitet në sparring, i themi boksierin, boksin njëri me tjetrin, është shumë luftarak. Edhe kur fillon domethënë që bën ndeshjen ose fillon që hyn në ring, nuk pushon, po domethënë sigurisht me teknikë, me shmangje, me kombinacione, me domethënë ka shumë fantazi që të futet, të dali, domethënë mënyrat e boksit si ti ushtrohet kështu dhe nuk pushon. Dhe kjo më pëlqen shumë tek ai që shumë boksierë nuk e kanë ose mos të më fare. A kështë një këtë shonë që ke një medalje të WBC në dorë? Unë do të dilja të kjo faktikisht. Është një titull që zë presidenti Maurice Soleman ka qenë në Londër para 2 muajsh kur Tyson Fury ka bërë një aktivitet për WBC edhe a i ka qenë në shumë palestrat të boksit ati në Londër edhe një ditë nuk e di, nuk e priste njëri faktikisht, erdhi tek palestra, po erdhi në orarin që unë bëj aktivitet stërviti me të moshat 9-16 vjeç. Edhe po unë faktikisht e dija si emër, po atë personalisht nuk e njihja, vetëm njihja të atin që ka qenë presidenti i boksit, por para disa vitesh ai ndiq edhe e mori djalin e tij, domethënë, që është sot presidenti i boksit. Në momentin që hynë, unë së përqëndrova shumë fare të kej. Edhe unë po ushtroja me shumë zërëzit e sërvitjen, po i bërë organizoja shumë aktivitet, po përqëndroja me shumë vetëm të këmi, sepse ajo është obligimi im. Edhe nuk kam pëse merem të përme njërës që hynë e dalim. Edhe ky, do më thonë, nuk dha atë paraqitjen që është dikushi, po vetëm me atë zgjuarsinë e ti, pa dhe rreth e qartë, do më thonë, si ushtroj sërvitja, si gjitha dhe... Në fund fare, unë i kam dhe videot e gjitha, edhe më thot, ju jeni, më thot, unë jam Kreshniku, i të regoj atë bagajën tim të sportit, që sa aktivitet e kam boksin personit, aktivitetet të Shqipëri që kam bërë, organizimet, boksin amatorit, gjitha, edhe nuk foli fare, kishë një staf për 10 vite veta që vini nga mrapa, edhe më thot, ti, nga gjithë të ekipi që unë kam qenë, nga gjithë, ti mereton të jeshtë trajneri më i mirë. Me ato unë se prita, të më thënë, edhe nga gjithë kishe sekretarën e vetë me vete, edhe më thotë, do të japë medalit WBC-së, që ti e meriton që e trajnej më i mirë, që unë kam parë nga gjithë të palestre që kam qenë këto. E theshë, falinderit, e theshë, por nuk e prisi, që të më thënë, tjetëri, pishin vjerësi për punë të shumë, edhe shumë atë, jo vetëm kjo, po unë një muj nga më mëra, po pas taj kam marrë dhe një titull tjetër nga Federata e Boksit Anglesë, sigurisht, që se trajneri më i mirë të boksit amatorë, kuptohet, sepse përkushtojmë shumë, shkojnë për aktivitete shumë, edhe si të më thëmë trajneri më i mirë, mënyra se si të komunikonë në boksierët, mënyra se si e jepë udhëzimet, sepse shumë njerëz mund të hypin ring, po pos patën kryesorin të këtë cepi rrimi që të udhëzoj, të thotë mos hy, mos dilë, do më thëmë kombinacione, do më thëmë janë shumë gjëra që më rëndësishme është që si ti ta mbrosh boksierin tënë që mos të haj goditje shumë edhe mos të ketë shumë goditje që ti kërën pasoja. Edhe ka marrë dhe atë titull, dy titull, do më thëmë që janë lërsuar nga Federata Boksit, plus dhe nga presidenti Boksit Soleman. Pas sukseseve si sportist, tani edhe në fushën e treningut, si trajner, medalje të rëndësishme që t'japi një shtys për të vazhduar dhe për të stërvitur të rinë dhe të shkosh drejt atyre objektivave që ti ke vendosur vetes. Po, në fushën e treningu, cili është ai qëllimi, objektivi që ti dëshiron të arrish? Unë e kam ides time, dhe më thënë, dhe e kam fiksuar gjithmonë që rëndësishme për mua
që kam moshën 16 vjeçë poshtë, është që t'i kryoj një disiplinë shumë do më thënë se të boksit të amatorë. Sëpse ne kemi një fjallë ati që nuk mund të vra poshtë pa mësuar me hecë. Edhe kjo puna hecës është unë që ajapë thebin atë bazën elementare këtyre djemve që din të hecin edhe pasaj në 16 vjeçësi për këta komandojnë vetë vetën e shikojnë dhe përdojnë sepse rriten, kërkesat fillojnë më shumë ja shumë gjëra që kur ti kalon 16 vjeçësi për që ti nuk mund ti përbalosh si një 15 vjeçar, 14 vjeçar sepse s'ka prokupime shumë po në dërna të masë bazën dhe që është me ty ti du t'i mësosh të eci në ato nivellet boksit amator që është shumë përpikë dhe shumë disiplinë, që kjo është më rëndësishme, po s'pa dhe disiplinë boks, jo në boks, po në gjëjit për diqme. Mirë, Krishnik, ishte kënaqësi që zhvillonim të bisedë me ju, tani duhet të flas pak edhe me djalin tuaj. Faleminderit juve. Mirë, tani do flasim me Nicolas Chato, një sportist i ri i cili aspiron të ndjek rrugën e babait. Nicolas, përshëndetje. Përshëndetje. Ke ardhur në Shqipëri, vazhdon stërvitja, nuk ndalesh, edhe pse këtu je për pushime. Si ka qenë kjo periudhë këtu në Durrës? Mirë ka qenë edhe që kur kemi ardhur, kam filluar me stërvitjen që me vrap në plazh, kam ardhur, kam bërë stërvitje. Edhe trajnimi vazhdon. Nuk i ndahesh asnjëherë ringut, po duhet pyes në Shqipëri, ke miq, ke shok përveç të afërmve kushërinjve që kalon, si është qëndrimi për ty këtu në Durrës? Këtu në Shqipëri kam shok të boksit, këtu te palestra e Tutës. Dalim pak tek ringu, tek boksi, çfarë objektivi ke vendosur vetes, aspiratat, si e shikon të ardhmen në ring? Unë kam ëndër që të bëhem kampion botës në WBC World Championship. Sa të ka ndihmuar babai juaj, i cili është njëkohësisht edhe trajner i Krishnik Chato për të arritur dhe për të shkuar larg në boks? Se gjatë bisedës me të më tha që shpeshherë keni edhe shumë emocione kur e keni në ring. Kemi pak emocione, por sa futemi në ring, kur fillojmë boksojmë, lirohemi, bëjmë më mirë edhe qetësohemi pak. Cili është ai boksieri nga të rinë të cilët tani kanë pasur performanca të mëdha dhe kërkojnë që ndoshta të marrësh në një le ta themi taktik, teknik të tij? Për shembull, ka shumë boksier, Fury është një ndër ata i cili ka impresionuar në këtë periudhë. Boksieri im i preferuar është Ryan Garcia, sepse ai është shumë i shpejtë, lëviz kokën edhe është i fortë. Tani do të pyes pak për stërvitjen në Londër. Sa orë stërvitesh, sa e vështirë është për ju, sepse ja dhe në shkollë duhet edhe studiosh edhe stërvitesh? Në Londër, edhe sepse jam në shkollë, unë shkoj në palestër 6-7 herë në javë edhe më pëlqen shumë. Sa orë stërvitesh në ditë? Në ditë, mbase gjysëmorën në mëgjes të bëj pak vrapë, pasaj në darkë nga ora 6-8 bëj 2 orë stërvitje. Si ndihesh kur vjen këtu në Shqipëri dhe sheh që shumë njerëz e takojnë babain tuaj, e përshëndesin për atë karrierë që ai ka pasur? Me thënë drejtën, është inspirim kur shikoj njerëz që e njohin babin tim, edhe sepse ka 50 vjet që ka qenë kampion botës, edhe është shumë inspirim. Cila është ajo këshilla që të ka dhënë për të patur sukses në këtë fushë? Babi im ka thënë, edhe në qofë se është vështirë, mos në lo, shko në boks, edhe por në qofë se nuk djesh mirë, shko prapë në boks, edhe mos në lo. Ka pas momente që me të rinë gjithmonë ka edhe zënka, ka edhe momente vështira në shkollë, je ndeshur, je përplasur në njerë, i kesh frytzuar në njerë këto teknikat që je mësuar në ring për të ndeshur? Jo, ne boksierët jemi shumë disiplinum edhe nuk i përdorim këto jashtë ringus. Po kështu të shofin si jemi i fort atje të klasët e shkolla? Po, në shkolla po. Edhe nuk ndodhin kështu për klasë, kam vështirë. Sa herë ndodhin, por unë përvoj që të ri pak largë nga këto gjërët. Miqtë, qëfar të thonë për boksin, sepse është gjithë kur ti stërvitesh, një pjesë e madhe stërvitën për futbol, duan të bëhen futbolist, ti aspiron të shkosh dhe të bësh një boksier i madhë. Kemi shumë futbolist atje që kam, unë kam shumë shok që janë futbolist atje, por kam sjell të palestra e mja 5 ose 6 kalamaj tjerë edhe ato pëlqejnë boksin shumë. Që bënd veçan boksin? Për boksin du t'jesh shumë i disiplinum edhe nuk du t'kesh frikë. Cile shëndra jote me madhe që e kënë si rëtarë dhe shpresoj që një moment të realizosh?
Ëndra im është që të bëhem kampion i botës e WBC World Championship. Mirë, ishte kënaqësi të zhvillohem këtë devis në ju. Ulme të mbara edhe shijoje qendrimin e Shqipërisë. Faleminderit. Miqtë të Sport Magazin, kemi rritur në fund të intervistës, duke falendëruar për vëmendjen. Bashkë, miru pafshim.